Thos më ka shqetsu një njeri që më ka ofendu edhe që së më njev. Mirë po, më ka godit thell a i cili më akuzon dhe më njev. Pra kur dhe më shumë, a i ku të njofë dhe të akuzon se si i tijil. Ndërsa a i që së më njev, ka të drejta që të paragjikon, për shka klajmeve që i kanar. Mirë po më dhem kur, a i që më njev dhe dishon, apo tenton të vërtetohat në përmes të largëve, kurse ai shumë mirë më njefë.